Një nat pas premierës së komedisë së absurdit të Jeton Azirat, jemi këtu me autorin. Jemi në një ndërtesë, të supozojmë, diku në Paris, ku zhvillohen dhe aksionet e këtyre katër personazheve kryesor, të cilët her pas here shndrohen dhe në personazhe minor për të ndërtuar një tragjikomedi që deri tani, me sa kemi parë dhe ato që shkruar në shtyp qoftë në Kosovë dhe ato që ka importuar dhe shtypi i Shqipërisë prej andej, po lexohet si një vepër e futur mes klisheve, si një vepër që flet për përplasjen e qytetërimeve. Kemi një perceptim të gabuar? Jo, apo shumë i përgjithshëm? Në vërtet është konstatim i përgjithshëm, po e vërteta tjetër është edhe drama përpiqet me eksploru në terma të përgjithshme këtë problemin e përplasjeve qytetërime, pra po e fusim thojza. Por në esencë, me vetë faktin që këtu ka personazhe të cilët veprojnë, të cilët kanë emra mbi emra, natyrisht ka qenë intenca që përpas në terma të përgjithshme fol për problemin, depërtohet edhe në dramat individuale të secilit personazh. Pra bëhet një lloj balanci i cili në farë mënyrë justifikon edhe qëndrimin tim si autor. Tek e fundit vepra duhet shihet përtej biografisë ose qëndrimeve të vërteta të autorit ose të autorën në rastin e shfaqjes teatrore. Tema kryesore që krijojnë pastaj gjithë linjat e kësaj pjese, shembja kullës e Eiffelit, është mbulesa, ferexheja në një apartament, dy personazhe janë të ngarkuar me misionin për të zbuluar personin që të shënderon, në thonjza, gratë muslimane në një qytet perëndimor. Në një apartament tjetër është një çift që po zbulojnë dashurinë mes tyre, Hozea dhe Aisha. Drama është shkruar në vitin 2010 ose ka filluar të shkruhet në vitin 2010, ndërsa ka përfunduar në vitin 2011. 2010-ën në Paris kanë qenë ngjarje të cilat në fakt patën bojë hon krejt Evropën ose më gjerë, për shkak se filluan ato incidentat e para të që lidhen me konfliktin rreth Feregjës, ndalesa ose jo e Feregjës, dekreti shtetëror për ndalesën e Feregjës, protestat e grupeve të ndryshme të muslimanëve në Paris, që eskaluan pastaj në dhunë, në shkatërime, djegje të makinave. Unë fillova ta shkruaj duke trajtuar si një problem universal, po natyrisht tu i bort edhe referencat prej vendit ose prej regionit nga vi. Prandaj natyrshëm u lidh edhe kjo pjesa që ndodhet në shekullin 19 me Osmanin, i cili merr mision prej sultanit Sultan Abdulhamidit, shpërndaj Feregjet në zhvendos në një kohë tjetër historike, e cila në një farë mënyrë e fuzionon këtë kohën aktuale. Drama si drama është vërtet dramë kompleksë, unë kam hequr shumë kështu në termat të shprehem deri sa e kam përfundu, sepse përgjithësia më pari. Po, duke qenë në këtë mjedis që sa po shpjegove, Jeton, në zemrën e aktualitetit të debateve, ke qenë ato kohë me bursë në Paris, mendon që ka ndikuar kjo klimë, kjo atmosferë, kjo aktualitet i fakteve, tek drama jote që ajo deri në një moment të caktuar ta shikoj fenomenin në mënyrë të njëanshme? Gjuha, diskursi, edhe i personazheve dhe edhe në shtatë qasja është determinu prej shumë hulumtimeve që kanë bërë veçanërisht në internet. Dhe ku lexon disa prej portaleve që lidhen me këtë problematikë, ti vërejnë vërtet gjuhë turretjes, vërejnë ekstremizëm që shkon deri në absurd. Prandaj edhe natyrshëm, domethënë, personazhet nështë ta reflektojnë deri në atë ekstremizm sa mund duket që autori ka marrë një qëndrim ose ka marrë një anën e njërës spalë, për në esenca e që thetja është e vërtet, unë përpiqem me i trajtu stereotipet, klishet që palët kanë, paragjykimet që palët kanë për njën atë tjetërën, mënyrë që me shpërfaqë problemin e lakuriqësum, ashtu si është. Kjo në fakt është drame dashurisë, ose unë s'paku kam dëshirë të alizoj si një drame dashurisë, e cila ndodhë në Paris, ndodhë në një rëthonë të quditshme, ndodhë në një rëthonë e cila ka plot me në gjarit tjashme që letëzohen si
ngjarje politike që lexohen si ngjarje religjioze, por në esencë është e thjesht njëri po dashuron një grua e cila një ditë vendos ta vejë feregjin sepse është lodhur nga kjo jetë, don me ikë prej realitetit të kësaj jetës. Unë po transformohem, trupi, mendja, shpirti, zjarri, dashuria, çdo gjë në mua po ndryshon. Unë si përkas me kësaj kohë. Me gjitha të për Aishën, e shikoj si një personaj shumë kompleks. Ajo vjen nga një kulturë, nga një qytetërim tjetër, e ndodhur në Paris, ku jeton për të mbijetuar, dhe në momentin që dashuria e ndihmon për të njohur pozitën e saj, ajo fillon të shikojë ëndra të çuditshme, ëndra që ajo i quan profetike. Përse dashuria nuk arrin ta shpëtojë Aishën? Që është një personazh kompleks, këtë vërtet e kemi kuptuar edhe gjatë realizimit të shfaqjes. Mm-hmm. Sepse unë edhe kur është shkruar drama, kam pas natyrisht atë qëndrimi që ajo është një, ajo ka një bagazh që shkon përtej bagazhit biografive të këtyre personazheve të tjera, pra ka një bagazh të historisë, ka një bagazh kulturor, ka një bagazh mistik, domethënë dashuria në esencë, kjo është një lloj metafore krijuese zakonisht ne dimë që ajo prodhon lumturinë, por në realitetet artistike zakonisht pasohet me tragjedi, domethënë ose nuk realizohet, ose bëhet shkas për keq kuptime të tjera, domethënë i kemi këto strukturat e veprave klasike, ajde po e përmendi Romeo e Gjulietën. Ndodhë me Aishën në Paris dhe me Hozen, por ndodhë me Osmanin e Ri. Osmanin e Ri vjen në Balkan me shpërndafer e gje, po ndërkohë takon një vajzë të bukur të krojë dhe tash bjen dashurimet edhe përpiqet kthehet mbrapsht me gjet, po tash gjitha gratë janë të mbuluar me feregje dhe ky s'ka si e gjen dot, domethënë prap një veprim shumë njerëzor bot e turbullon atë komplet atë misionin e tij rigjid, domethënë që ka marrë shpërndarjen, atë misionin militant që ky ka, ai mision ballafaqohet domethënë me një. Këto skena që sapo përmendë janë realizuar në mënyrë shumë të veçantë. Hynë në lojë dizajni i dritave dhe i hijeve. Të mbetet bara që të shpjegosh pak edhe atë që do ta shpjegonte regjizorja Blerta Neziraj. Esenca e kret kësaj realizimit skenik edhe ndarjes në kohë e ka imponu edhe përdorimin e kukullave dhe hijeve. Domthonë një lloj forme vërtet jo shumë e eksplorume në teatrin shqiptar. Turqit e quajnë Karagjoz teatr, domethënë Karagjozi vjen prej lindjes, në është një formë e teatrit të hijeve, janë drejt për drejt në këtë format, po ato e bojnë mënyrë shumë më të thjeshtë. Po Karagjoz teatr vjen prej lindjes, edhe përdorimi i këtij lloji teatrit të hijeve dhe teatrit kukullave në këtë shfaqje e shpjegon edhe përmbajtjen, sepse ajo pjesë ne e dimë që ndodh në shekullin 19, ardhja e otomanëve në Ballkan, konvertimi i grave i popullatës lokale në muslimane kështu me radhë. Jeton monologët e personazheve që fshihen pas personazheve kryesor te kjo tragjikomedi. Rrëfehen nga gratë. Të betohem, papa, që do të marr hak. Ja, marr, marr vetë. Ti ke qenë i vetëdijshëm për këtë? Që janë gratë që bëhen zëri kësaj përgjegjësie? Në shumicën e dramave të mi, ose një lloj filozofie që përpiqem me përqua është me dhonë zonë doptit, me dhonë zati që nuk ka zonë. Në këtë rast, nëse shohim këtë problemin e islamit, e këti konflikti rrëth islamit, e shohim që gratë janë në marginat problemit, nuk janë thuaj atë fare të përfshimin në këtë problem. Drama e supozume e tyne rrëth feregjës, rrëth traumave tyre, përdorët vetëm si shkas me u dhonë fuqi dhe pushtet me shkujve. Ismaili do të vras Ibrahimin, Ibrahimi do të vras edhe Ismailin edhe Abdullahun, ndërkaq Abdullahu ka bërë be, se do të vras edhe Zekën edhe Ibrahim. Përderisa meshkujt janë gati si marionete, i kemi Garipin, Habibin, njerës si veprojmë gati si mekanikisht, si dirigjum, si marioneta në dur tjetër kujt veprojnë, edhe e prodhojnë konfliktin, gratë janë të pahetushme, por e kanë zonën e tynë dhe përpiqen me mbjetun këtë botë kështu të vrashësisë maskullore, më thonë. Ju prej këtej pastaj do të shkoni në Beograd?
Apo jo? Me 13 dhjetor do të luajmë Beograd, po. Ke ndonjë parashikim gjithmonë për reagimin? Udhimi në Beograd është gjithmonë i paparashikueshëm dhe gjithmonë ka mbrapa, lëmbrapa shumë pikpyetje dhe hap shumë pyetje. Herën e fundit kemi qenë me para pak javësh kemi luajtur në qytet tjetër, jo në Beograd, në Kragujevac. Kritikat më të mira për ndonjëherë që kemi marrë në Beograd me shfaqjen fluturimi mbi teatrin e Kosovës. Prapë prezantimin në Beograd merr konotacion politik sepse ne jemi një trup e Kosovës, diçka tjetër. E di çfarë po më kujtohet tani, po më kujtohet edhe një rast ku ti nuk e qenë autor, po ke qenë dramaturg i pjesës, generali i ushtrisë së vdekur Ismail Kadares, i vënë skenë nga një regjisor bosnjak. Dhe perceptimi në Shqipëri ka qenë ai i teatrit të armikut, se si me lëndën tonë, më thonë, vjen edhe fyen shqiptarët. Ndërkohë që ka qenë nga shfaqjet më të shkëlqyera që ka parë kjo skenë në vitet e fundit. Përse ndodh kjo? Po ndodhë sepse këtu krijuesit nuk janë vetëm krijues, po përpiqen të jenë edhe patriot. Ata duan që në teatr të realizojnë shfaqje teatri, po njëtën ko jashtë teatrit perceptohen edhe si patriot edhe si adetar. Dhe këtë lloj stereotipi, me gjithat kanë lënë pasojat e veta në shumicën e edhe të krijuesve, po edhe në publikun. Edhe në Kosovë vazhdo të ketë njerëz që thonë kjo shfaqje antikomtare. Sepse generali ushtri i vdekur është ne edhim romanin, edhim që është roman i shkëlqyeshëm. Ai ka qenë dramatizim i imi, dhe më thonë është përmes Kadares është shëndëru në një vepër autoriale e imi e mandele edhe produksionit e cila e ka realizu e regjisori Dino Mustafiq. Po, nxjerrja në shesh e dobësive, në fakt, është një lloj shëndeti kështu emancipus për krejtë shoqërinë. Unë e marr shumë shpesh shembull prej dramaturgjisë që një nonë shqiptare kur s'ka guzu tjetë lavire, sepse nana shqiptare linë trima në flakë të barutit, nana shqiptare i përkund fëmit në djebë, dhe më thonë, edhe është nanë ideale, nana me e mirë në botë, e ndërkohë që ne dim që nanat shqiptare, po ka nana që linë din trima në flakë të barutit, po ka nana që e le fëmine dhe del mbrame punën prostitut. Pra, shëqnia shqiptare është ma kompleksë. Ose i kemi edhe në Kosovë, i kemi pas, dhe më thonë, ke pas vazhdimisht në shumicën e shfaqeve, ushtarët sërb janë gjithmonë njerëz që vrasin me gjakësoci, i ke pas ato personazhet e ushtarëve sërbëve dhe këtë në inspektorëve sërbë të veshur me këto mantelat e lëkurës dhe me atë qeshën sarkastike, dhe më thonë, këto lloj klishe janë... Si që ne i soli festivali dramës në vitin e kaluar. E, janë konzervu dhe kanë gjelë atë... Soli dhe Ademi Ashari në skenë. Diçka të fundit, teatri shqiptar, është para një zgjedhje tani, që dëshiron të bëjë ndryshim, duke pasur parasysh përvojën tënde si drejtuesi i Teatrit Kombëtar të Kosovës. Si mund të ndryshojë ky teatr? Këtu kemi një strukturë, infrastrukturë teatrore të shkatërruar. Këtu edhe në Kosovë një grim pak më mirë, po edhe atje kemi një produksion teatror i cili në Kosovë ta nxjerrim nuk shkon më tepër se sa 20 shfaqje në vit. Do të thonë, prej një produksioni kaq të limituar, prej një produksioni kaq të varfër, që 20 shfaqje i realizon një teatr minor në Gjermani, do të thonë, çfarë kualiteti mundesh me prit? Ne kemi pas një lloj pako kështu të reformave që i kemi quajt, ato s'kan qenë kush di sa çka, po thjesht im nis prej disa hapave, qoftë në menaxhim, qoftë në marketing, qoftë në produksion, qoftë stimulim dramaturgjisë shqipe. Dhe më thonë, ajo që sot mund t'i ngloj pa vlerë, unë e konsideroj që si vlerë të madhe, sepse ne kemi rikthy një konkurs drame. Këto është bërë zhurmë, vazhdojnë të bërë zhurmë, mungese, dramaturgjise, pa dramaturgjise, existonë, existonë. Po ne kemi sjellë, vazhdojnë, kanë vazhdu si me gjysëm vazhdimi, po me gjithët vazhdojnë. Pra ajo konkurs kanë gjelë. Dhe unë këte e konsideroj vlerë të jashtëzakonshme, sepse nuk dramaturgjia shqipe nuk mund të stimulohet ndryshe nëse ti s'organizon konkurse, nëse nuk prodhon shfaqje teatri. Pra, masa ose pakoja e ndryshimeve kanë qenë hapa të vegjël, po për atë kohë janë tregu jashtëzakonisht suksesshëm, sepse edhe në aspektin e cilësisë edhe të shikueshmërisë dhe është rritë edhe ai
shkëmbimi ndërkulturor. Ne gjatë asaj periudhe kemi shku në SPOKU 6 festivale ndërkombëtare, domethënë. Nëse jemi tek politikat, çfarë shpreson nga Shpenda Ahmeti? Për jetën kulturore në Prishtinë, për infrastruktura më shumë. Shpendi natyrisht është vërtet djalë fantastik, mund të më thonë një privatisht, është inteligjent, është i formuar, ai drejton një komunë, e cila nuk është shumë e pafuqishme, po megjithatë ka limitet e veta. Unë besoj që Shpendi s'ka me kriju mrekulli, po Shpendi ka me kriju një atmosferë ma të relaksume dhe ma pozitive se sa kjo që ka ekzistu. Shpendi është djalin i ish aktori fantastik teatrit kombëtar, që ai e një pozitën e teatrit, e një besë që ka informacionet mjaftushme, sa ka me pas hapsir, kjo ngellet më po mrekullit larkë tyre.